Vetëm liberalizimi i tregut mund sjell bumin e pritshëm për shërbimet e telefonisë së gjeneratës së tretë. Në një intervistë për Radio Televizionin Skan, zëvendës drejtori i përgjithshëm i Eagle Mobile thotë se tarifat e telefonisë celulare në Shqipëri janë në nivele normale dhe të krahasueshme me vendet e tjera të rajonit. 3 vjet nga nisja e aktivitetit, Eagle Mobile zotron rreth 17% të tregut sipas numrit të abonentëve. Liberalizimi i tregut për shërbimet 3G do të sillte një bum të komunikimit nëpërmjet internetit. Në një intervistë për Radio Televizionin Skan, Bylen Dërtepe, zëvendës drejtori i përgjithshëm i Eagle Mobile, thotë se vetëm liberalizimi i tregut do të sillë përfitimet e pritshme nga kjo teknologji për konsumatorët shqiptar. E njëjta gjë që ka ndodhur dhe në tregjet e tjera në botë ku komunikimi tashmë është krejtësisht i bazuar në sistemin IP. Nëse ka vetëm një furnizues, atëherë çmimi do të vendoset në një nivel të caktuar dhe nuk do të ndryshohet pasi nuk do të ketë aktorë të tjerë dhe konkurues të tjerë. Nëse tregu do të liberalizohet ashtu sikur se po flitet, atëherë kjo do të sjellë shumë përfitime për shqiptarët, të cilët do të përjetojnë një bum të komunikimit me anë të internetit. Lidhur me debatin e rindezur së fundmi për tarifat e telefonisë celulare në Shqipëri, Zoti Dërtepe thotë se ato janë në nivele normale dhe të krahasueshme me vendet e tjera të rajonit. I couldn't say high or low when I mean when we look at the është e vështirë të flasësh për tarifat larta apo të ulta. Kur ne vendosim tarifat tona, bazohemi në nevojat minimale që kemi për të ardhurat nga çdo përdorues. Mbështetur në këto të ardhura ne përpiqemi të japim sa më shumë që kemi mundësi. Ky është në parim koncepti që ne ndjekim. Por shumë njerëz tarifat mund të jenë të ulta, por shumë të tjerë tarifa mund të jenë ende shumë të larta. Shumë të tjerë mendojnë se niveli i tarifave është normal, megjithatë unë besoj se me hyrje në treg edhe të operatorit të katërt kanë përshtypjen se po rrezikojmë që të shkojmë drejt niveleve të rrezikshme që nuk do të na lejojë të mbulojmë tarifat tona. Kjo është gjendja ku ndodhemi. Me siguri niveli tarifave nuk është ai që ishte përpara se Eagle Mobile të hynte në treg. Po të bëjmë krahasime me vendet e tjera të rajonit, niveli tarifave nuk është shumë i lartë, por ndoshta as shumë i ulët. Është shumë pranë niveleve mesatare. 3 vjet nga nisja e aktivitetit, Eagle Mobile zotron rreth 17% të tregut sipas numrit të abonentëve dhe rreth 13% sipas volumit të ardhurave vjetore.